po han, Lëndrim po shesh. Për shesh, po. Ka marrë marrë. Bash. Unë supën e hoq ashtu. Jo, na kena përparu. Po, po, thash, e thash. Urdu qa më. Qu? A u vrove? Ha, kjo me me shkon këtë ditë. Eliona gjitha i ka me qeshme, edhe kur unë bëjt njerë qeshte. Për çka ky flet keq? Ti rëzu. Ti, a ti që rëzu? Klodi, a ti që rëzu ti? Tu po la me mu, më shove ta veç më ke po. Jo, po, janë që të karri. Po më konë fane edhe Pasi une. ja heqi Me ty. Po si, asnjë nuk është mbi pesh, mu thy karrikat, bre. Ja, po. Po, në fillim, shumë në fillim. Do me thonë që javën e parë jam rrëgju qëtu, a din që shumë ka ardhë nati. E na to Po librit. Zita, isha veç mu më ndodhin këto sene, po ju, pa A më duket Albe si dul një video në Prime të rëdzu? Vesh, mënyra që rëdzu në lavanderi. Jo lavanderi, të dhoma surprizave. Në lavanderi i tha Dini. I tha Dini në Prime. Jo. Po, Jo lavanderi, në dhomë surprizave. Po edhe në lavanderi. Edhe në Lavanderi. lavanderi edhe rëzu. Edhe. Ah, okej. në lavanderi i tha Dini në Prime. Ua, pak shumë ju. Edhe këtu tani, sot të kuzhina. Edhe unë jam rëdzu një herë të hi pej që ty që atje. A u konë qështu, ai Big Brother i vjetri? A u konë ndryshime? Unë kam qef shtri Pia. burger pik. Si me konë shpi tjetër. A mo që ke venu, konë apo? Njëjta shpi veç është renovim. E po qysh u konë për shembull këto? Po ta ka tregu Edi se na Dorën bie. zemër, Atje dorën ka që zemër do ma ma të bukur e gjumin, keni kjo ka shpinjo. që me vogël. Ma të bukur e keni shpinjo. Kështu që është për tjera sene, tha që jeni kanë ju ma të bukur. Shpia renovim. U konë, Hapësirë. E jashtë E u konë dyshit. qështu thanë, a? jo ma e madhe është, jashtë qëtash. Na kena pas vogël. Do me thonë dhe pjesa e gjakuzzit qëto kam mbaru. Ata kishin më të vogël. La bubu. E, la bubua. Që ka bo Jo, hit la bukën. bubo. Sadën. La bubu ko, la bubu kam gjithmonë hit. Bash. Lundër. Po, Do më shumë. Ha? Prit se vi qanej, Buk lundër. po, Ja, ju, e në gjyqë kështu. Po më pëlqen që ka pak djekst. A, djekë, nuk shkon. U mendova që po pizza, valla. Po mendon nga herë dhe për tezen. Prej zurit. Me ty tezën ta baj pa djeks, gjenjeta po e don me plot djeks. Në du djekst. Mirë ndaj gjërat. Në qoftë se ka fafarona, unë e ha dhe qashtu. qa? Ka fafaron. Qa fafaroni? A s'din qa fafaroni jo? Është si domate. Me si. O, këm rre. E di që më rre se... Spec, këto të Kë për Benitën më ka thonë që ka paruka. Me të? Në shta kam? Po qysh paruk? E qka është fafarona? Ai speci, bro. Jalapenos. Po, mundet më konsideru që ashtu, po i... Ai jalapenos është normal. A mund është lutem? Fafarona është më të vogël. Hajde se i marrim ditë korrekt. Jo. Ti bërë në gjë tjetër të bulosh. Më shumë fytyrë. Kapush. Të mjekër. Nuk e kam Energjik. Një shtu se njësë, faleminderit. Po labi e kërkoj, pra dashmin e vetë. Benita, më ep që të do ujë? Po, çfarë vran? Thjeshta Natural. Benita dhe mua të tjetër. E vogël jam unë. O, Klodi. Po, Si kam fal. dur të gata. Faleminderit për të. Krejt me radhë, o labi, për si s'kena fmi, kena prim. O, zotës. Une? Kur më re? Po. E një çfarë akuzash? Po, jep ja labi. si. Pa pretit sot. Halloja djekst. Po ki qefa? Me mirë, e ma mirë e djeks. Unë pizza ka po. A do ta qiti picë ty shpejt i tash. Pasha zotën. E jo, jo pasha zotën, jo. Pasha zotën, Jo, ma shpejt e normal, jo, ma re. Ja budalli. Jo, jo. Po, jo, Se s'ma mu më re, hajde. Jo, jo, ej, Më Toni. thav goja. Ej, kush do A sallat? hongretën ti? Ja, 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 të tha, ja, jotja, aty nuk e hapë. Jam japonez, vllai. Për atë Ata është kin hajnë, jotja. ata kin hajnë djeks. Suna haj krejt. Suna haj krejt. Ju lumë që duhet që Oh, çka? Lodi, Lodi, si tu flet? Ja, jam prek. A ke qitë sallatën si citroene sot? Facebook të vogël. Pa citrona, po? Pa citrona, po? Sallatë pa limon. Ki ka thonë citroene? Pa bëjmë. Veç me imagjinoj citroenin me fletat sallatës kështu. Në pasqyra me. Edhe sytë të matëm. Po, a disa xhep ti ban? Edhe ka travesit të timonit më para. Jo, kastraveci është më jep me ndru Ajo, feci. brava. Nuk kam marrë kastravecin. Kavac. Ej, kavac. Dështove Albe. Ku ngull jam? Ama e, ama e kope shumë shpejt. Ka diçka ku që ka pa shpejt. Ndro shpejt stikës. Zakonisht prej tretës në pestën. E kështu e kam, unë nga e para që në gjashtën ndonjëherë. Vetëm kështu bam bam. Do të deri te tri tani janë një stop tani në gjash. Kur zdurojmë kështu e kemi, kur kemi temperament. Qa shenjë horoskopi je? A, Beson të shenjat e Jo, e di pse ty sa beson? Besoj, Qa mund ta kuptosh? e besoj vetëm tek pjesa e personalitetit në saj përshkruan në disa pika. Qa shenjë mendon se jam? Te. E bezdishme, i 13 ti. Dash, Bipolar. Jo, nuk është dash. Dash përse? kokfortësia, Kumre? S'kish jo. A krep. Se pa. akrep. April? I kena marrë. Ka e quajnë Skorpion. akrep. A Scorpion. Skorpion. Akrep është ai që Tani kuptoj gjithçka. ai është besprimi, akrepi. Jo, a krepi është shenja më lojale që ekziston. Qa shenjë je? Jo, jo, tani them Po, unë. besprimi. Bia, Akrepi. qa shenjë horoskopi? Unë. Jo, jo, se ja huqa me Olbe, Cjap. Briciap. Hajde prova me mu çka jam unë. Se thash as Benitës, as ty s'po ta them, po thuaj. Atëherë unë s'përgjigjem pra. Mos u përgjigj. Akrep. Unë jam dash. Londra a krep? Londra? Ha? A krep? Dash. Ardet? Ti Gjenet? Dash. Asnjë bricjap. Po, s'do ka veç unë. Dash. Edhe kadaif edhe baklava. Ti e Pisces. Londra? Ajo. Qysh pesh ore? Pisces, jo pesh. Ky është vampir. Belmarda. Vampir. Vampir? Unë e njiva diçka tjetër. Deri më 21 prill jam dash. Deri më 21 prill deri më 21 mars. Ja, pe 21 marsit është dashi. Deri me 21 prill. Qa? Deri më 21 prill. Deri më 21 prill. A, më fal, menova që the 21 mars është demi. Deri më 21 mars. Menova që the ti çashtu, po ti the prill. Qa ki nën shenjë? Jo. Luanin. A 20 prill çka? Taurus. 20 prill? Dem. Dem. Si Klodi. Çka ke në shenjë ti? Në shenjë? Qa ta marrë mendja? 23 mars. 23 mars. Ludo është nuk e din as vetë. S'jam shumë i fortë me këtë gjana. Hakrep. Demi. Demin. Ditëlindjen tonë se din. Oh, dash e dem, dash e dem. Shomën qeshor. Ku, ku. Për nën shenjë. Po nën shenjë. Nën shenjë, I zdi. thash kam Do me thënë je dash dem. Dem. Ah, okay. Kurse unë jam dem, Luan. Jam Luan Gaforë. Po jam lidh me nëntë shkurt. Unë s'e di. E përsi me mi Luan Gafurë. Ti ke linë me Kemi 29. dhe ndjeshmëri. Qa ki nën shenjë, Alba? Këtë se mbaj mend. Ja 14 vjet. Varet prej personalitetit që zgjedh Alba. Dash dem. Ajo varet cilin personalitet zgjedh, ndryshojnë në shenjë. Nën Se shenjë. mendon kështu? Ty, ty. A po? Po, pse mendon? Ajo pse ndryshon? Pse mendon? Pse mendoj? A mendon që i maj forcë Alba? Po. Atëherë pse ik debateve me Albën? Asnjëherë s'e kemi ik. Jo, i ke ik. Jo. Ke ik, ke ik. Derisa ka lëndrimit kanë nxjerrë për situatës. Që në situatë? Hajde. Sosh që ke pas edhe debate me Albën. Po pra, po më ka zot cilë situatë Dy, më ka tre nxjerrë persona nuk ikin debatit me Albën. Që mu më pëlqejnë që si ikin debatit. Po më ka zot Se pra pa cilin. marrë si shta thët Alba ato të mirën apo ato të keqen, i qëndrën që aty. Okej, cilën i kam ikur unë që më ka nxjerrë lëndrimi? Jashtë në bërë. Të ja tregon në rastin. Shpesh e lunë kjo avokatin. Kë? Lëndrim. Avokati. Besoj që s'kam e thonë vetë sa në të këqija, po dhe të mirat. Londrimi e lun avokatin, po e harron veten. Tani, del jashtë tani, pason keq. Fjalët e mia. Të mia, të mia, hajt, kaponi kush i Nuk e lun veç Tonin kanjëherë. Hm? Nuk e lun veç Tonin, po dhe ti shpesh dikon tjetër se sa veten. Kurse Olba e run veç një person. E dim. Dashnije. Ja, s'ka Olba dashni për ty. Seriozisht? Ti ki interes për Olbën. Ua, unë kam drejtë ka pranu. Po s'po them që kë, që është keq? Xheneta ti tha fjalë që ti kom thonë para dy javëve. Bashkëpunim interes. Labinat, ma kaloj aty me ka. Se shasi Po veç, bashkëpunim. të shumë kush po fiton qëto. Okej. Po që ato fjallë se ja tha ti Albës, a ja kam thonë edhe unë, ma pak me fol, se s'nijesh, radi, vert, vert, do me thonë, Nga. Olba, unë këto se kam asnjë favorit. bravo, Për derisa ju marrë në lojë qëto, bravo. favorit, une jam konë në Big Talk, deri momentin dhe i sot. Tash është dikush tjetër që komenton lojën e Big Brother. Okej. Ajo mbahet çdo Të diell zë, shtunë. Dëgjoje Pas ka huq pak. Si zakonisht, shtunën është. Të shtunën. Po, të shtunën. po. Tash për derisa unë jam qëto mrenda, unë e shoh si lojtar, jo jashtë. Qartë. Cili është favoriti jam jashtë, publiku e din kush e kon favoriti jam. Po qëto mrena s'është asnjë. Krejt jo njësoj. Muna ndoshta diko me pa që mundet një gjenet pak ma të butë me nxjerr, po në fund fundit unë e prioritoj veten. Qa ashtu? Si hop, unë e pjunat e kërkujna. Alba, shumë shpesh, ka shumë sene të rëndësishme që ka thëtë. Po pja përsëres, shkon qatë shumë kodra, sa që edhe jo pritoni me e një, Hygo, hyge. pritoni me një, mirë. Pritoni me e një, Ja, që tash. edhe tani nuk merrni Nuk me fol të. gjithë këtë. Ama, jo, muni mu kallëzu, nëse menoni që Alba nuk është lojtare, ose Ludo, ose Ygeta, ose Lundrimi, ose Eliona, ose kush do qoftë, ju luftoni kur bën debat, po debat qetë. Jo veç me lani person me fol që është veç hajt që është. Alba? Se dikujt që dën me kalu nivelin e lojës, ose me kon lojtar pak ma i mirë, është kur debaton me të edhe i hup poena në debat. Qa ashtu? Momentin që ti vërtet i hup vlera atë soj që ka i të thonë ti edhe automatikisht ti më nxjerrësh tension që për ngrit zonin. Ka momente ku ti ngrit zonin edhe që ka rëndësi, po ku ja qet pike, një zoni jëtë edhe u kry. Po, a Jo kur dy persona. Jo kur dy persona flasin se s'ka më rëndësi kush çka po thot. Nashta ku me ditë cili pe tyne mund me pas sanin ma të rëndësishëm që mund me thonë. Unë s'po them tek pjesa e familjes, se dhe unë reagoj te pjesa e familjes. Unë thash, e s'kaloj. Amo, Edhe, është poshtërsi me përmend familjen. amo që të mrenda me loz me njëni tjetrën. Strategji është kur te e ki personin që të ofër edhe që atë jashtë. Qa A më është mirë e ka strategji Xheneta, për se dhe unë i kisha thonë që të fjalë nëse isha him big mas një eksperience. Mëson, okej, unë e kam një plus, se për, unë kam eksperiencë jashtë edhe ku mësuj, ku po gabimet e mia, edhe ku është forca jeme, ku muna me kallzune lojtaren si Xhenet. Po, Xheneton. edhe ju keni kur dilni jashtë, keni me kuptu, për derisa është eksperiencë e parë, po për derisa vjen një person i ri që të mrenda, jo shumë personave mbrenda kur kanë hi, ju keni tutë edhe keni marrë si mbrojtje prej tynëv. Po. Unë, vetë, Atë që ja thash Lodi për jashtë. kur ka orë një banor i ri, Jo, mas jo. dy muje, unë me qato jo mirë. Se qaj, s'mundet marrë me luftu me mu, si kërkush. Shpital. Pa marrë parasysh, që vlla i madh është ai që vendos kush i mrena. Po ti përderisa te vjen, mas një muj e gjys, mas dy muj ishtë të mrena, edhe unë ku luftu për ditës të parë, ti vjen me informacione se ki plus nga jashtë, çka mundet mu përdor, çka s'mundet mu përdor, edhe te lenë qatë banore me vazhdu në nivel me ty, ti tutesh pra. Unë e qataj ku më qitë gjithmonë jashtë, ata që kanë hi mas meje, tani jo mirë me ata që më kanë Bravo. jashtë. E që kjo është lloj strategjie që, okej, unë muna m'ja thonë juve, po prapë se prapë ju e dini pak ma mirë se sa çka bëni për veti, jo si për të mirë, si për të këqija, ju keni më marrë pasojat. Unë ato temën e bëj. Edhe Ta kanë tentu mas një javë që kam hinë unë, me me jashtë, po s'kan mujtë kërkush. Po se e kena kuptu forcën tonë, unë Xheneta. edhe e kena Ajo, folë keq e që mire, sen. Se kuptove ti çka ka të thonë kjo. Se na e kena pa për Po. shembull. Bravo, jemi të bisedu me notin, vëlla. Se tash mos më me manipulu, ma sjerë gjeneta ata s'bëllaj, se jam pi unë atë tu. Se merr me të mirë, lele të folë. Do më thënë, bashkë babës jeni këtu. Po them Ta ktheni përveç të lutem. Po. A tha e që kam tentu këta? Si kur këta t'ishin mirë me ty. Po. Veç se gabimi këty nuk konë që këta janë konë comfort zone. Shumica vazhdojnë me konë. Alo, se Po, fjalët e tij atje dhe po nuk është, po nuk është ideja që ti shkon edhe merresh me qatë person që është në comfort zone. Është ideja me luftu ty me qato që ki të fort. Po, po, po luftoj me ata. Ato ti Nuk lufton. Jo, ti e di, po, po luftoj. Po tham unë tash mendimi jem. Tash ti ndash merre për të mirë, ndash për të keq, është problemi yt. Po jo, ti shkon merresh personalisht me persona që janë në comfort zone, që ata një nominim i parëndësishëm mundet me qitë jashtë. Pse nuk e mendoni jo që mu me marrë që tash opsioni, se ka me marrë tash nominimi mrena natës kon kokë. Unë e prishi komplet grupin. Nëse vjen mundësia pse jo. E di edhe ka. Ti e di që e Komplet. Dy anshëm. di. Ti e di që e Se di. ti lider dush me konë veti, jo me konë ti pjuni i dikuj tjetër. Ama ta ka qenë Është momenti i lojës kur ty të vinë strategjitë dhe të vinë aleancat. Gjeneta, Po ta jo ka që qenë shini 15 bojo. kundër meje. A di që shini bojo? Tre persona shkoni psh, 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 psh. Edhe kur fol një person nuk ja ktheni, po ti ktheja pse pi tutesh? Ti atëherë i tutesh. Ktheja, thuj veç pak, nal në jo dy. Okej, kujt ja Unë jam Gjeneta, s'po them ty, veç po do drejtona se kesh të fol me ty. Unë jam Gjeneta, po flas me Lundrimin. Unë mendimet e mia janë çto Lundrim. Nëse Lundrimi merr Klodin ose Benitën, atëherë Lundrimi është i dëmt. Çaq? Do të ta kanë ta kanë Shembull po marr, s'po them që e ke bo. Faleminderit, Gjeneti, it's okay, Si jep vazhdo. kë... S'po them që e ke marr, veç po ta përball. Ama ti jo i ekni, jo ti Vëmendje jepi në momente të caktuara. Unë kjo po kjo po thot për krejt ne. Po unë s'kam i kur. Unë natën e parë, domethënë në natën kur kum i, kum më ndjer kum nisur. Qysh tek, ajo është çështja ime. A kum i keq ajo, publikun e Që drejton që së cili ka pasojat e veta. Atëherë, atëherë ke qenë e di historinë tënde, ke qenë në nominim. Edhe një 12 herë? 12 13 herë, nuk e di sa. Jo, zemër. Po, së një javë jem kone që kom Po pështu pa nominim. Edhe bese njerë ki dalë. Edhe me nomin, unë me, me kthimin e me biletës, zarf. Po, jam kthy me bilet kësi E sa. qartë, ok, di, kreti di. Prej Do me thonë ti je konë, Fala, ka mundësi unë ta kryej Gati non stop. Jo gati, po në një javë më ka Një pështu. javë. Fala, ke mundësi më marrë me Okej. mua Xhenet? Po që të tregon se vjet nuk nuk e ka kemi- pas shumë lojtar të Nuk e kena kryer Veç debat. për faktin që ti e konë nominim çdo javë. Jo, be, bes, lutem, ka Bashkë bisedim unë më ballë tre veta. Se vjen ki është ta do. Jo, jo, po që, që e thojmë? Lutem. A nuk mendon që... E, e merre? Se ti the që parë që i ke parë gabimet e tuaja dhe i përmison e bukur është këtë Më merr, njeriu. më merr në këtë fjalën. Po S'është rregull. nga njëra anë më duket që personi është shumë person i fortë, kur edhe pranon veten që unë jam kështu në të mirë edhe në të keqe, të paktën tregohet transparent. Po, jo, Mendoj që po një nga atëherë- që nga pikat e tuaja të forta që edhe Jo, në të keqe kjo une, jam. sa dush. Une, kur e tham një sen edhe mendoj që atë sen, unë i qëndroj I që asoj qëndron, sene. po. Po nuk, nuk tham kur që unë jam perfekt edhe që unë nuk kum bo gabime, ndoshta. Se ti shpesh mundesh me bo gabime pa vedijen tone. Po. Që ti mundesh ndoshta me lëndu dikon thjesht mu shprej keq edhe s'është momenti jo ti duhur. Unë për shembull nuk du me shfaq anën tem të mirë. Ndoshta që ajo mu më jep shumë plusa në publik. Po është, unë s'du me shfaq. Unë s'du me shfaq, sepse unë nuk du, Me më tregu s'bën kjo. unë nuk du, unë nuk du, as me m'dash dikush për gjina, as nuk du, Dëgjoje marrë me më ma bo pak se kështu, ke kohë pastaj për protagonizëm. as nuk du me ma bo kështu, unë du qështu. E mirë ke që që Drejt e drejt, jo ajo afër si afër. Jashtë, Ba. kur dalëm jashtë, na mundëm me mu taku në dreka, në darka, në festa, çka do të qoftë, që atëherë muna me, ta, me tregu ty se çka unë jam shoqe. Po, patjetër. Jo, po, unë e mendoj që momenti që ti i mbyll dyrë, që të mrenda, gjithçka jetë mrenda. Po. Veç në qoftë se e ki dikon fiksim që e ki e ke pas pamundshme mi janë nxjerr zyre fytyrë mrenda, edhe ki dëshmi mi janë nxjerr jashtë, ti lufton. Atëherë është aftësia jotja. Po, në qoftë se ti del për qyshit mbylli senet këto mrenda. Një jetë jashtë është. Ti mundesh me zgjidh mos me nejt me xhenete Po, Si lundrem. në shpe, si jashtë, ti jo me krejt qëta persona që rrin në shpe, ki me nejt edhe jashtë. Jo, Kështu që ajo kështu është je normale është. Të detyrimisht je Nashta, unë i që të rri obliguar me me nejt ty, me ta, po. po jashtë nuk i ki, kështu që për çfarë po them Normalisht. se Patjetër, destinimi i patjetër, jetës po, nuk përputh nëse ti me disa. çdo njeri ti jep, qëre, ndoshta edhe na nuk e meritojmë çdo njeri jashtë me na dhënë neve mundësi. Se edhe na ndoshta dikon e kena lëndu. Pa dashje, edhe ndoshta jashtë mund të me majt inati mos me ta jep mundësinë. Po përderisa ti mbyll senet mbrenda, takohesh një herë edhe sheh energjinë e qatij njeri, ti vendos që aty a me nejt me ta mos me nejt. Po s'do me thonë që ty as, as të bë ma të mirë as ma të keq. Thjesht e sheh një verzion tjetër. Këto nuk menoj që shumica është pjesë që shfaqin karakterin 100%. Menoj që edhe lujnë. Tash ti s'mundesh me i marrë, ua, ti mundesh me kanë jetën jashtë qështu. Po ti s'mundesh me kanë jetë qështu se ti xhenetën s'e sheh jashtë. Nuk të çon Zoti me pas qase situata qështu jashtë. Që që të mrenda me lujt. Tash, ose në tjetër në qoftë se ti vazhdon me kanë edhe jashtë, person i keq. Se ka njerëz që ka shumë zemër të keqe. Që inati, xhelozia e madhe, ata i kthen rrugë kontra, po s'kan sukses. Edhe ti s'merresh jashtë me ata njerëz. As me komentet, as me kurgjë. Kështu që, ju edhe sani që keni mas gabimi, që projmi nuk e ngëni. Bravo. Krejt sanet i meni dallash. Krejt sanet i meni dallash. Keq, Keq. për mrapsht. A ke mundësi toni në Peru të lutem? Qa kuptimi thu që e marrin dallash? Kuptimin që e marrin kontra, keq, apo... E marrin për kontra ose e thosht, është, ose është mirë e thujnë keq. Do me thonë ta thënë Jo një çdo fjalë të mirë të i opinion, merr për të po, keq. sepse opinionet s'japen direkt. Për Japen në një shembull, prapavi. Je folin opinionistat, ty nuk të pëlqen, ti ki drejt me argumentu. Se nuk do me thonë nëse një opinionist e jep ose një gjenet e jep një mendim, është qashtu, është thjesht mendimi gjë. Po ti, në qoftë se don mja dëshmu të kundërtin, argumentoje, ose veproje, bënja me vepra. A ndodh edhe efekti, se unë e kam vërejt, po ti si e ke parë, do me thonë nga jashtë, që këtu e dëgjojmë prime-in, situatat që janë shkaktu dhe jepen prime, dhe pas prime-it funksionojnë sikur s'ka ndodh ajo që ka ndodh. Se nuk janë stabil në mbajtjen e qëndrimit në gjërat që i kanë bërë. Ato është Toni pjesë e prej Albës. personave. Ato është pjesë e personave. Unë, si gjenet, nëse del një video që unë e shoh, që të prime, që ti ke thonë diçka tjetër edhe ti vjen në realitet gjatë ditës mos jo ndryshe, unë s'tlo. Unë e kam ulë, ti ke me ma sqaru qatë sen. Dhe kam me ta kthy. Unë në jetë jam shumë hakmarrëse. Unë tu hakmena ku ti se pret. Po ashtu dhe unë për disa persona. Kështu që S'është ju momenti. edhe nuk i qëni, nuk e kum po hala, nuk e kum po një hala një debat prej fillimit deri në fund. Jo, tjetër sen thoni gjatë ditës, kur jem prime, thu, vlla, është që ky njeri. A është të thonë të vërtetën. Të më thonë, s'keni qëndrim. O që të gërklanin jashtë. Kur e mendon që atë sen, qëndrej që asajna. Pse ti në prime ndryshon? As ki nevojë m'ju tut as Alaudinit, as Jonidës, as Leonorës, as Valdrinit, as Oltës, është mendimi yt. Qofse ti ke po diçka që të mrenda, që nuk shfaqet se është e pamundshme mu shfaq këtë senet në prime. Po, Ti dëshmoje, ti dëshmoje. argument po. Jo, veç bërtitni. Dhe s'kuptohet kur gjë. Kur kryet prime, ulni me hangër darkën, dhe ti s'ndodhi kur gjë. A menon që e ke bo ti ndryshe kur je kon? Unë në prime, unë kom pas lloj strategjie. Do me thonë, çdo vit është strategjia e banorit. S'ki nevojë ti mi marrë strategjin tem as rrugtimin tem, se ndoshta ty A të menon dhes, që kush të që ndoshta edhe bërtet nuk të mrena e dhes. ka strategjin tonë, a gjam? Se di, unë në fillim e kum pa një gjenet 2, po s'është. Nuk është, se ka strategjin tem. Po, vetvetja apo kopja dikujt tjetër në sezonin e kalum? vetvetja. Unë jam kanë, nuk e di, ndoshta ka dalë një prime që unë e kum dalë mirë. Po pyeti pse po plus më? S'ka lidhje. Nuk e di a ka dalë një prime që mu më ka nxjerr mirë. Po mu s'm ka, s'm ka interesu. As kush ka qenë favoriti, hiç s'm ka interesu. Unë s'kom dasht. As nuk jam munu për kapiten, se unë s'kam forcë. A dim për me pas avantazhin e kapitenit. S'm ka interesu, unë e kum pas strategjin tjera. Që nështë edhe njerëzit që kanë nejt me mu kanë menu që janë ma nalë se unë, po unë i kum kartat e fundit i kum përdor edhe për që ata kum shku në finale. Unë e fitova without my winning. I didn't, I never wanted that. Qa ke fitu? Some people Akoma s'kemi fight. arrit gjysmë finale. Jo, jo, jo. O, për sfidë kapitenit. Kapiteni që ka avantazh. Më varet. A, më që tri herë s'ka pas avantazh. Është, ka qenë fillime. Në fillim ka pas avantazh. Te na kena pas mas një muaj e gjysë. 5 javë. Se në fillim kur jam konë unë e kum pas avantazhin. Edhe Eliona. Edhe Eliona e ka pas. Ti ke pas natën Po e s'është parë. avantazha i me bë masazh. No, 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 unë e kum pas avantazhin që është mbajt koncerti i Albanit, Po edhe që pra. kom mujt me qu njonin prej banorëve. Edhe unë Lodin s'kum që pas ka avantazh. qenë. Ama ti ke pas Loja, ai ai Ke pas lloj avantazhi edhe S'është natën e avantazh parë në që lojë. jo të kapiteni, po avantazh u kanë ai, Po, me i ka që validin. s'm ka te nominimi, jo, që shokun e të Zjerën se nominimi. Po flas për natën e parë. Po dhe për natën e parë që kësa ka ndodhë, që unë jam mbet pa më zgjedh Po kurkush. mire ka se avantazhin pa dhe klubin Salah nuk ka pas. Po tjera kanë qenë shkëmbime, Po, po, avantazhe po. s'ka pas. Anë mrena javës, bëhet avantazhi, nesër është e, jo, e premte, po. Mas nesër bëhet Buxheti, buxheti tani deri në kapiteni. A i ki pa preferimin që nesër, apo që letër apo të koma vonë? Natën e parë më konë se e di kur ka fillu, e kom këshyr, po ju mënu me këshyr, thuj se 75% që e kom pa. A i ki pa Xhenetën brenda me njerë për, për ditës parë që ka nis? Brenda në beg? Po. Po. Menuva që po më the e, e ke këshyr. Po. Shumë, sh, në fillim mu kanë një, një kopje. Po, unë menoj që shumë ma mirë është kur ti tregon mënyrën tone, strategjinë tone. Je ma, ma karakter në vete. Kopje gjithmonë jesin ato AliExpress. Sigurisht që është e vërtet kjo. Nuk është kur një, një lojtar real. Ka shumë, shumë, shumë sene që mundën me u bo mrenda shtëpisë. Mundet kur, kur ke provoj shumë të madhe, edhe Ason, ason s'kom pas provoj, po në pej natës pare kom pas në kry. Një situatë më ka ikë pi dorës, kesh të bisedu me ju gertën, po s'njo. Në më thonë, komplet. Mu nuk më ka i... Po, mu s'm ka i... Mu s'm ka interesu, hiq, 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 qysh jam të dalë në brend. Po, unë kom pas argumente. As historitë mia, as hiq s'm ka interesu. Unë e bile rrëfimin, jo më lutë shumë e bë, se s'kom disht. Është sen që unë e kam pikë do familjen, s'du me fol për familjen, po ë jam e lumtur që i kam qata që i kam, edhe menoj që loj këto familjet janë jashtë. Edhe kur përdoren familjet ose senet jashtë, Njerëzit që i kena jashtë. janë persona që mund më ndiku tepër keq. keq. Sikur ky, thot mu, i keni... Është gjë tjetër kur ti vet e sill që të mrena në lojë. Po no ti, ti e Atëherë- kon qaj që e ki bo mamin teme në shu video. Nëse do m'ja nis me fol për këtë sen. Po pse po e merrni personalisht kur jemi të folin përgjithësi, s'po kuptoj. Ti më ke thonë që a mendon që do dalësh jashtë, qysh publiku ka më marrë me ty keqe me. Unë du që të lojmë keqe. Qysh? Unë e du lojën e keqe. Ti çka din? Tani po ma e lojën e keqe, qa? Po. Laba e kuptove çka tha? Kush? Do ndrimin? Çka tha? Mas pari, a Që e kuptove kom për prek qa këtu familjen, fol domethënë, Xheneta? Po mamin, po. Jo, jo, ti fjalë që ja thuni personit, Po. e që ka njëherë e përfshin edhe familjen, personat që janë jashtë, se na e kuptojnë atë dinamikën, i shohim senet, po personat që janë jashtë i, i, i marrin shumë ma keq se na këtu. Që do të me pas këtë sen parasysh. Realisht, a Se po nditën Unë se na menoj- fëmin si tyne edhe për shembull kur të sulmon një person 40 vjeçar, do se i pambrojtun. Po folin aspektin e Familjarët e familjarëve marrin kështu. shumë ofër zemrës edhe familjarët nuk mujnë me po këtë mrena këtë Po histori qa qysh ja, ka dhe fillu. qysh ka fillue. Kështu që jashtë janë ata. Po bën mi fund do sene. S'ka nevojë as, as me u përzi këto mrena, as heq. Heq dhe heq, familjarët jashtë. Ti e zgjedh me lu këto, ti se hi as me nana, as me baba, as me motra, as me vlla. Po edhe unë prapë qëndroj ta ajo që në momentin që një person vendos Si me me të lut me sulmu të nonën, çdo me babën. gjana, i bjen që ai ka plumat e vu- fundit, se se dikush- te debatet s'ka ku të kapet edhe thjesht do Pse me mendon ti që plumi i fundit është familja? Unë e Po, me mendoj një që debat, s'është me një niveli i debat, lojës kur ti me një përdor. debat, o i Po, gjenit. As në debat s'mundesh me marrë ti familjen. Që nëse ti e zgjedh një temë caktuar me Po po qysh debat. mundesh me qujt Apo ti? me me fol. Jo, po qysh mundesh me qujt plum e fundit familjen? Jo, Kur jo. ti s'janë një çdo asnjërit. Po, që kjo është problemi. Ti, nëse je tu e bo një debat për një temë caktuar, ti qëndron te debati. Nëse Po. Fiks. s'ki çka me thon, Vjen të familja. e lën. Bjen direkt Nëse ti s'do me niveli. u dorëzu për shkak që do me dalë triumfus në çfarë debat, ti prek edhe gjana që realisht nuk lejohen edhe nuk janë të hishme, që është familja, që është për shembull plot plot gjana që ky i ka bërë. Apo den, që tu po du me dalë, që janë plumat e fundit në debat kur nuk din çka me thonë.